prindës të mrekullueshëm të kanë rritë. Sepse ne jemi brum produkti atyre prindërve, se nuk ka qenë lehtë në ato rrethona, në atë mentalitet feudal me dalni Miranda Hashani. Vjen mirë që ma parashtroi dikush për herë të parë këtë pyetje, sepse asnjëherë dikush tjetër nuk ka parashtruar. Dvesin kur ke fillu me kënue, ti mund me thonë banjo ku më fillu me kënue, s'dvesin për produktin, brumi që kanë gatu janë prindrit tu. Sa i përket të rritit, ka qenë shumë e vështirë, Milaim, sepse në atë ko, nëse ke këndu, do me thanë, je etiketu me një emër komplet tjetër, që zdua ta përmend. Një të gjoma ka thonë në gjmije pagarusha, do të spjegojmë mas përgjigjes. Unë kam pas nana dhe babin print mrekullushëm të qëtë më kanë përkrat diri në fond. Ata më kanë bështet edhe rrugën që e kam ba unë si këngëtare e kam ba vetë dhe femër dhe më kujtohen ato fillimet e mija kur autobus ka pas diri në orën 8 në mbrëmje dhe unë diri orën 8 është dashtë të silem në për Macedoni për të shpërnda materialet të ndryshme të mija, si albumet, atëre kishim audio programe, mduesh të zgjohem në 6 të mëngjesit, të bëj rrugën Shkup Struk, pastaj prej Strukës vinja Kërçov, ndala shashtu, do me thonë me autobus, deri sa arrisha në Shkup. Ka ndodhë shpesh edhe të mbes dhe falemderim miqve të mi në ato qytete ku kam mbet dhe s'kam ujtë arri autobusin për të këtyje në shtëpi, më kanë sjellë deri në Shkup. Ato zakonisht kanë qenë produksionet e tetovës, sepse aty mbetësha pa i mbaru pun, do me thanë. Ka qenë zotin e Ate dhe zotin e Mbërliu, Raksoni edhe Lahuta, cilve ju falemderojmë shumë edhe janë ata të cilët të gjitha audioprogramet e mija të para, sepse atë kohë edhe nuk fitonja unë shumë dhe ata mi jepshin të gjitha materialet pa pagesë diri sa unë shitja albumin për tua këtyr borgjin. Kështu e kam fillu fillimin tim, do me thonë. Kam qenë vetëm atëre në shkollë të mesme të mjekësisë në Tetovë, edhe vërtet ka qenë shumë e vështirë. Shpesh e them që edhe prindve të mi u kam sjell shumë të lashe, sepse telefon celular nuk ka pas dhe unë është dash gjithkohës të shof prej nga t'ju lajmërojmë që mos të mërziten ata se këthehem, vonohem, apo si.